O, ja me jema e Devisoti, djali do li i papajshëm. Një sekundë. Vazhdojmë. Po, do li i papajshëm, nuk ishte e berë gjë, edhe të gjej dhe dhe autor kush e ka berë, ashtu, ja, djali beri 8 muaj buk, beri kotë për së koti. Unë dhe unë kërkoj atë të djali tim, kërkoj. Përse? Përse? Duam drejtësi, duam, se i beri 8 muaj kotë burkët, një djali 18 vjeqë. Edhe atë fjallë që kam thënë, atë fjallë thëjmë dhe dhe në fund. Si u vërtetua që doli pa fajshëm? Që nuk e kështë e berë, fëmija. Nuk e kështë e berë, doli ekspertiza, doli ADN-ja doli. Përse? Beri 8 muaj burkë, beri, kotë për së kotë i beri me ti. Kotë. Ja, kaqë që kam për të thënë, nuk. Djali juaj tani është vetë me detyrim paraqitje? Është me detyrim paraqitje? Po ta shetë shikojmë, do ta mbyllim edhe. Se, edhe përse i kalem me detyrim paraqitje, se ekspertiza doli? Ja, kjo është, unë s'kam që atë të them ti të këtia. Shumë falim dhe. E dua atë drejtën time, përse, për qarë, te i të muaj burkë që u bëri djali timë, nuk. Kjo është ka mua. Falim dhe. Shumë falim dhe. Me ka që... Mari, mola. Të shikë shë ka? Ja, për jashtë e jemi, mos e vrit me një. E volere o tasi la mano. Po që bu dhe lajda. Më derit edhe tjerë. Bravo, Gjoshë.